Koreografi Angelin Preljoca e ka sjell në teatrin kombëtar të operas dhe baletit në Tiranë shfaqjen e tij të njohur Liçeni Mjelmave. Në një ndërthurje të kryeveprës muzikore të Çajkovskit me ripërpunim bashkëkohor, ai risjell ndryshe një prej pjesëve më të bukura të repertorit klasik. Në konferencën për mediat, Preljoca u ndal te koncepti. Është një Liçeni Mjelmas që po e ka krijuar në rënojat e Liçenit Mjelmas që ka qenë më parë. Bazat janë pothuajse të njëjta që kanë qenë ke versioni klasik, por tani çdo gjë është më kontemporane. Njohim versionin e vjetër të Majers Petipa klasik, por shkrimi i kësaj koreografie është komplet ndryshe. Teksti është çfarë teksti është koreografia, krijimi që bëjun. Preteksti është ajo që zgjedh, tema që zgjedh. Dhe konteksti është epoka e jonë ku jemi. Historia e princeshës së Mjelmave prek problematikat e kohës sonë. Shfaqja çel si pari në edicionit të tretë të festivalit ndërkombëtar të dansit në Tiranë, një platformë ku tradicionalia takohet me kontemporanën, me koreograf nga disa vende të botës.